Tani, do këthemi pak, se kjo galeria këtu ka të lezeqme, që nga sporti, se preteksi kemi sport. Kjo është goca e peshqirit. Kjo është një fotografi e me di Bushatin, me bashkëshorten e tija, këto Ale Verën, po kjo është një nga fotot e hershme, ku sa po jeni njohur, sa po jeni fejuar. Anush, për hirtë vërtetës, jo vetëm sepse ajo ishte një vajzë e një personaliteti politik me emër të madh në atë kohë në drejtimin e shtetit shqiptar, por edhe për faktin sepse ishte 15 vjeç edhe 2 muaj, kushdo prind do shqetësonte për një lidhje të vajzës të tij në këto rrethana, edhe me atë mentalitet që kishte ajo kohë. Dhe për këtë lloj përkujdesje unë u dakordsova me Verën që ne do jemi shumë të kujdesshëm takime, do takohemi rrallë, ti të vazhdosh mësimet ashtu siç ke shkuar deri tani. Se më qeftas në atë kohë nuk e takoje dot. Nuk e takoj. Ishte një ngacmim. Por edhe unë shërbente për stërvitje dhe kjo gjendje e çike kujdesshme, megjithse Tirana në atë kohë ishte, si thua, që i Tirane vogull, transmitimi në përmjet thashe themeve për dy persona, kjo vajzë, a një ullhejci, unë i qikë një njëri publik që i luja me Dinamon, me Kontare, në njifeshe, edhe këtu ishte edhe kujdesi maj madhë që u dakurcuëm për një takim më të rralë. Mas 4-5 vjetë është pastaj, filloj i doli e era, dhe ju vu vula kur Zeri Amerikës nga përmendin neve, duke thanë që një pinjolli familjes Bushatlive, sportist shumë i njohur, ka bërë celebrimin me vajzën e një nga udhëhecit më të fuqishëm të asaj periudhe, Hysni Kapo. Edhe këtu legalizu kjo punë dhe mori rrugën e legalizimit për gjithmonë. Po, kishe pak me frikë, do të thënë, natyrisht që dashuria triumfon dhe nuk diskutohet, po kishe emocione dhe pak kjun frikë rinore që... Kujdesi ishte i vazhdueshëm nga dy krahët derisa të arritë Vera në një moshë siç arriti, për shembull, që u legalizu, që arriti 19 vjeç, diçka normale, diçka pastaj një tjetër. Të thush për vajzën tënde, për vajzën e dikujt, 15 vjeç, ka lidhje, sot është më emancipuar me shoqëria, po në atë kohë ishte. Po të kishte showbiz në atë kohë, kjo ishte një foto tipike showbizi, se një sportist. Do të thotë, kjo është si gazetë franceze, një futbollist që martohej me një vajzë nga një familje e rëndësishme në qytet, që dhe simpatike ndër tjera, se tani po, këtë shkon edhe emisionit tonë, prandaj. Ja, është super kjo. Sidoqoftë, do doja të kishim edhe një foto të Hysni Kapos, që është baba i Verës, shumë kush ndoshta nuk e di, bëhet fjalë për Hysni Kapo, që ka qenë një nga udhëhecit e qeverisë në atë kohë, i cili u nda nga jeta në vitin 1979, mos gaboj. Po. Si ka qenë takimi jot i parë me Hysniun dhe... E vërteta ishte edhe babaj edhe ama Vitoria që jenë të kujdeshëm këtë drejtim me mua. Ata tashma kishin kryu një bindje që Vera ka mardhenit sinqerta me mua. Ishte në të njëtën kohë një miki imi që në të kohë ishte drejtori i udhëheqjes sigurimit të shtetit Lambi Peçini, që kur e pat një biset me Hysniun, babajnë e Verës, a i tha si kur unë të kishe vetëm një vajzë dhe vetëme, doja jepja me dytë, me gjithë zemërë, me gjithë shpirë. A, po kishe shumë e burgë. Dhe kjo ishte një farë bindje të kato, sepse ishte njëri shumë i besuar i tyre që ishte një funksion të tillë të rëndësishëm. Dhe pastaj kaluam tek familja e re të krijuar nga Bushati, bashkëshortja dhe dy fëmijët, të cilët janë Andi Bushati, Andi edhe Linda. Gazetari primisi që ne i njohim gjithë koleg sot.